Prefekti i qarkut të Vlorës Vangel Tavo pret çdo ditë qytetarë dhe grupe qytetarësh me qëllim dëgjimin e problemeve dhe ankesave që ata kanë. Këtë të martë prefekti i qarkut priti në zyrën e tij një grup banorësh që përfaqësojnë komunitetin e mbrojtjes së lumit Shushica. Prefekti Vangel Tavo prezantoi edhe dy kërkesat që kanë ardhur nga kryesia e fshatit Kuç për abilitimin e ujësjellësit dhe qendrës së fshatit. Nga kryesia e fshatit Kuç dy kërkesa. E para ka të bëjë me ujësjellësin, rehabilitimin e ujësjellësit dhe e dyta për qendrën e fshatit, për problemin e projektit qendrës fshatit. E kam lexuar dje, domethënë, dje më kanë ardhur në tavolinë. Nuk e di kur i nisët ju, po dje pata unë mundësinë që ti lexoja. Ndërkaq përfaqësueset e Komitetit për mbrojtjen e lumit Shushicë kanë ngritur si shqetësim prefektit Vangel Tavo problematikën e devijimit të lumit për ujësjellësin e Imarës. Ata kanë falendëruar prefektin Tavo për gatishmërinë e tij dhe pritjen që u bën qytetarëve, ndërsa thonë se qëndrimi i tyre është i një komuniteti të tërë, të përbërë nga 37 fshatra dhe sipas tyre nuk janë bërë dëgjesa publike. Gjithë lumin e Vlorës, zoti prefekt, ju urojmë suksese në detyrën tuaj, kaq fisnike, por dhe e vështirë në problemet që ju duhet të hasni. Por si njëri i përvojës, si njëri i legislaturës, ju e njëri i cili dini të jepni zgjidhjen e durë çdo problem. Sepse ju kemi njohur në distancë dhe kemi ditur dhe dim të vlerësojmë edhe aftësit tuaj. Unë jam Ilija Bombaj nga Selenica. Duam të njohim me shqetësimin përse ky grup sot merr pjesë në takim me prefektin, i cili për ne për gjithë lumin e Vlorës dhe për gjithë zonë është kryeministri ynë. Dhe shqetësimi ynë është rëmbimi i ujit të lumit Shushicë në mënyrë të padrejtë me rrugën në të cilin kanë kërkuar dhe kërkojnë ta zgjidhin pa pyetur fare komunitetin i cili përbëhet nga 37 fshatra që nga lëpusha ku buron ky uj dhe deri në bashkim me lumin Vlorës. Që të thot, unë veproj pa pyetur këtë komunitet dhe bëj si të më dojë qefi. Ai cili e merë këtë ujë, quhet bashkia Himarë. Bashkia Himarë me këtë veprim të jashtë liqëm, duket që ka vepruar në mënyrë tinzare. E para punës, duke mos bërë dëgjesat publike. Duke mos e pyetur këtë komunitet, duke mos parë se ku është produktiviteti më i madh i gjithë këtij lumit që furnizon si në lindje dhe në perëndim 37 fshatra. Që do të thotë, tu heqësh jetën, tu heqësh ajrin, tu heqësh oksigjenin gjithë këtyre njerëzve, këtyre banorëve, vetëm e vetëm për të furnizuar një pjesë e cila ndodhet në krahun perëndimor të këtij shtrati të lumit. Prefekti Vangel Tavo ka kërkuar kohë që të njihet me problemin në fjalë për të kontaktuar edhe me institucionet kompetente. Do më lini që unë me institucionet përkatëse ta diskutoj, mbasi të marr gjithë problematikën nga ju, që t'ju jap një përgjigje në një takim të dytë. Sipas Komitetit për mbrojtjen e lumit Shushica, devijimi sjell probleme midisore, ekologjike, ekonomike dhe të zhvillimit të zonës. Ata thonë se nuk duhet të devijohen dy burimet kryesore që furnizojnë lumin Shushica për ujësjellësin e Himarës.